Miss USA Ambassador, Consult, Creator, Businessman, Dr. Musafir Brindardhan Zemes. Ju falenderojmë për prezencën tuaj në këtë manifestim madhështor, të dy vjetorit të shkollës Shqipe të Vettingenit. Në herët 28 nëntorit ditës së flamurit, dhe të timni se komandatit legjendar Adem Jashari. Kemi suksese dhe pa një pasme gjatë kësaj periu dhe dy vjeqare të shkollës Shqipër në Vetinget. Në mesin e shumë aktivitete vlem për të cikur edhe ekskursioni jon i paharuar e Breselinës në Kosovë. E falemderojmë ka zemra për punën e palodhër kryetarën e këshillit të shkollës Shqipër, zotrin Fatmir Musliu. Me angazhimin e cilë nga realizone ëndrën tonë të takumi bashkë me moshatarë tonë në Kosovë. Rukëtimi tonë në të vazhdojmë edhe në Shqipëri, Macedoni e në Malë të Zinë. Nëse të të nëntore, me lëdit të zemrës kam gjuën Shqipe, me ples të barë dhe jam Shqiptarë, me me dhe kam Shqipërinë, sot dita e madhe për Shqiptarinë, gëzuar dita flamurit, sot e përmërë. Është knatësi për të gjithë të aftojmë era Krasnici me poezinë Qesh i vogël e urrita. Nishëm fëtoj një skrinë të marrë fjallën për ështërëshë atonë të ndërruar Sadete Boja e Musliu. Mirëdita të pranishëm ambasador, ndërruar ambasadore, doktoresha në zonë Breca. Ndihem shumë të privilegjuar që ju ki përgjigjë këtë e sëson. Ndërruar i ambasadori Republikës Kosovës, Ilir Gjoni. Ju kisha ljutë gjithë e një duar të rëkitje. A, faj, e të cionë, në qëtëtari. Se është edhe parë për imoni e se misioni dhe gjithëm si në vëndë skapë emocionet e veta. Njësoj jemi. E, pra ndaj e përshëndes edhe konsulin e ambasadës Republikës Kosovës, doktor Sali Sefa, që vdi një duar të rëkitje për të ndërruaj. Të gjithë pranishmin, një ikon, një yllë të Kosovës, 32 vite karierë, Jule Bajran, që dhe kjo e ndërruar në ka arë pa rezikim gratis, është rëdu solidare, e mërito një duaj të rëkidje. Në është bërë për dishmëri që gjdo ratë të falje ndërru mi, po duhet mu falje ndërru pa tjetër. Pronarin e lokalit Zotri Hanzen, që në ka ndërru me kësë solidaritet, dhe gjithë pranishme ju ka ofru duar special për t'i përshëndetur, janë edhe kolekte mi që i përshëndes shumë, më ka ndërru me prezencën e tyre. Vlenë fëtësot edhe kolegja ime në Prishtin, profesoresha Afrodita Tahiri, kolege që në më ka ndërru me personare dhe tani punon në darë, dhe një familjar që duar të përshëndes është ekstra vajza të jesësime, faleminderit shumë, vetëm këtë kam ka familja. Do shtë arë të prova, gjithë, ju përshëndas, ju dëshiroj të argëtoni me këto aktivitetet dzonësave, sinqeresht ndihem shumë e privilegjuar. Kuptoni, kam emocione, shumë falim dire. Drejtan, indenuar, më falë, se ke ardhë dhe me mëni e saroa me të përshëndet. Shumë falim dire, një bashkëpuntori mirë, falim dire për përkrajë,
edhe je një, më të vërtet një njeri human, modest, që çdo herë më thon kur keni nevojë për mbështetje me keni mundësues. A është ashtu apo jo? Faleminderit. Shumë faleminderit. Ju përshëndes fjalën për javën e ardhshme. Faleminderit shumë. Tani me radhë vjen nxënës ajon e dalluar Hana Xhemali me një poezi të bukur të shkrimtarit të njohur Naim Frashën. Të gjithë jemi shqipetarë, jemi një fis e një farë, i kemi të tëre, një shpres, një gjak, një gju, një bir, bes. Dojnë në zënën brecat të mërë fjallin. Zonja dhe zotërin, të nderuar bashkëtetar, të nderuar shumë mësuesja Sadete dhe zotë Musio, ju falenderoj shumë për ftesën, jo me ljumë të shumë satë që jam këtu në mesin e juaj, që së bashkë të festojmë një fest që për ju i vjen 4 fesh, përsa se e keni livjetorin e themelimit shkollës, është festa e pranurit, është festa e legjendarit ton, Adem Jashari, dhe të Agilitësi. Si dhe është dita e parë kër është lajmëru në skenë ushtria qëllimtare e Kosovës. Ne, si popull, kemi kalu në për sfidat të ndryshme, në për luftrat të ndryshme, por është përansi që asë njëherë nuk kemi qenë në rodin e pushtusit, asë njëherë nuk kemi qenë në rodin agresorit, po gjithmonë kemi qenë në rodin e mbrojtjes, e kemi mbrojt tokën tonë, me gjakën tonë, kemi mbrojt tradita tona, kulturën tonë dhe një shenjen tonë. Nuk duat të zgjasë ma tjepër, unë ju uroj të gjithve që të kaleni një ditë të mirë dhe ju uroj këtë fest të gjithve. Kemi ndenjën të fëtërë në skenë ambasadorin e Republikës e Shqipëtërisë, zotëri Ilir Zonin. Falenderoj, përshëndetje të gjithve, ju falenderoj për ftesën, një falenderim në veçantë për Çiftin Musliu, për gjithë aktivitetin e tyre dhe për këtë aktivitet kaq të bukur, po më e rëndësishme për shkollën, dyvjetorin e shkollës, dhe kuptohet për festën e flamurit. Ne jo kote thresim festa e flamurit, sepse a i në mbledh bashkë të gjithve, shqiptarët, kudo që janë Shqipërinë, Kosovë, Malëzi, Maqedoninë, dhe jo në kote rilinda si tanë kanë thënë një feje shqiptarit në Shqiptarie. Por sot ne kujtojmë gjithë ata që kanë dhënë jetën dhe kanë luftuar për të flamur, njëkosisht kujtojmë edhe 72 vjetorin e çlirimit të Shqipërisë dhe bashkë me të gjithë ata heronjë cilët kanë luftuar për çështjet shqiptare, përfshirë edhe figurën e njohur Adem Demaçin. Unë ju jam shumë mirënjohës ju për punën që bëni, sidomos për ruajtjen e gjuhës, kulturës dhe traditave këtu ku jeni, dhe si ju në mbar Zvicrën të gjithë shqiptarët janë të organizuar, jemi dëshmitarë bashkë me kolegen time, zonjën Breca, jemi në aktivitet për ditëshëm, duke ndjekur të gjithë aktivitetet që bëhen në mbarë Zvicrën. Dhe kjo në ngrohë shumë, sepse komuniteti shqiptarë në Zvicrë është kompakt, është i bashkuar dhe punon çdo ditë për të ruajtur gjuhën, traditën dhe kulturën. Unë edhe njerë ju falenderoj, ju uroj një fest të këndshme, dhe shpresoj që ju të vazhdoni përsëri me këtë punë që bëni. Gëzuar festën e flamurit. Po shqip, he buri o dhejët, mëse këtë shpinë e shqipënist nuk të thot të arrosh gjonë me se shëtit e Europën me pëllit. Mos ngëra e fol shqip, mos ngëra e fol, se të tjetë e vinë pas, të përhapin në përbot, gjuhën tonë ma e ambël në këtuk. Fol shqip, se së qënë gja, se ajo është qua e nëndës, falë se së thotë kush gja, dhe kënohu për gjakun shqiptarë.
Fol e mos u lo, derisa zemrat e pëqoj, krenohu ku të qofsh dhe shqipën kur më së haro. I nderuari konsul doktor Sali Sepa, shumë faleminderit që çdo herë i pranish. Në çdo manifestim të jemi shumë mirënjohës. Ju ftojmë të merrni fjalën. Ju përshëndes të gjithëve dhe ju uroj festën e Klamurit dhe të gjitha festat e nëntorit. Kur shkëlqësia saj në zonën Breca, ambasadorja jone e Kosovës dhe shkëlqësia Ilir Gjoni, ambasada e Shqipërisë, mendoj se mjafton që urimet e tyre t'i kemi të gjithë në zemër dhe të urojmë të gjithë së bashku. Andaj ju falenderoj për fjalën, por fjalën kryesore e dhan ata që e meriton. Falenderoj shumë. Nesrin Jashari në shasuran dhe faqës të bukra të poezis Shqiptarizm. Jemi në komp, kemi një gjak, kemi një gju, kemi një flamur, nëse bomi bashk, ne nuk shuhemi kur. Eftojmë në skenë kryetarën e Lapçut për kantonin Argau, zotëri Riza Demaj, i cili me punën e tij të falëshme në bashkëpunim me mësuesit tanë mundohet të bëjë të pamundurën për nxënësit shqiptarë në Zvicër. Vetëm e vetëm që të ruajmë ato që na jep identitet. Quhen tonë Shqipe, fjale për zotëri Demaj. Të dashur, të pranishëm, i nderuari ambasador i Republikës së Shqipërisë, Ilir Gjoni, e nderuara ambasadore e Republikës së Kosovës, doktoresha Nazane Ndreca, shumë i nderuari konsul i Republikës së Kosovës dhe mik i im i ditëve të hershme dhe i përgjithmonë Sali Sefa, shumë i nderuara time Avdije, Kadrije, që në keni nderuar sot me pjesëmarrjen tuaj si deputete e Kuvendit të Republikës së Kosovës, shumë nderuar dhe gjithmonë e falenderuar për punën që keni bërë, gjithmonë si doktoresh në shërbimin e luftës së ushtrisë qytetare të Kosovës, pa ju fiksuar askund. Të dashur fëmijë, jeni shumë të bukur, të veshur mirë. Gjuha shqipe ju bën më të ëmbël, ju bën më të mirë, pa skajshmërisht, ju bën krenar, ju bën që gjithmonë të jeti shqiptar. Fëmijët tanë që jetojnë në Zvicër dhe Mërdat, për kalsinë vetë burimore dhe originale mund të gjenë vetëm si shqiptar. Të nderuar përfaqësues të institucioneve shtetërore, është obligim ynë që të angazhojmë, të përpiqemi që fëmijët tanë mos të harrojnë gjuhën, mos të harrojnë kulturën, historinë, që fëmijët tanë të flasin shqip, të mendojnë shqip, dhe saharësi që e kërkon Adheu të veprojnë shqip, që fëmijët tanë, edhe pas neve si gjeneratë, të punojnë e të veprojnë e të përkrahin Adheu tonë, nanën e shtrejt Shqipëri, rof Shqipëria e bashkuar e gjitha trojeve shqiptare, rof Shqipëria naturale, bashkimi për fuqi. Unë jam masë i bindi se populli shqiptar nuk ka forësit të ndalë që do të bëhet faktor vendimarës, jo vetëm në Balkan, por edhe ma gjerën. Rof Shqipëria bashkuar. Lem të theksohet pa të shimë që duhet të flasë më shqipë, sepse e është gjua e nanës, sa bukur të imnonë e sidomos kur reciton Halaja Shara, fojë që shqipë. Falë shqipë, përse o ma me shqipës me fletë, qëva e ka mune që linda nërë kur betë, kur të shkojnë e pëshime, flasë me gjishën time. Në vazhdim nga recitoj Sara dhe Suela Mullaj.
Kosovë o atë dhe, i lavduam i burnis, ti ki pas kënë mretnisha e u me lis, nga fëmë pa e krytan si gjithmon, diftau e zonja ko asot e donë. Sokollat malit, shosh në botë, që s'kanë si luen e si dragoj, plot forcë që janë, që derdin gjakun bashkë si prej, atë dheun për me shpetue. Është knaqësi kur të qohet kënga Xhamadani Via Via. Interpretojnë zanësit të shkollës që ata zodhën me vetë dëshirë. Përveç pesnes, unë do t'i këndoj tash
Përveç mi u bon shumë muzikë të rangë, pa këngë patriotike, kuptohet se është qëllimi i këtij organizimi. Edhe mandej do të bëjmë qef pak me deva, pak dashëm, pak gërbet. Nuk do të gënej shumë lartë, se sigurisht ju nuk jeni mësuar muzikën që do të për klube, në për diskoteka. Do të provoj me ja lënë pak më qetësisht. Nëse është shumë, do të tregoni, ha? Po fillojmë me këngën pse jam toskë, pse jam gjek. Edhe një herë urime gëzuar pjesën e dëmurit. Se jam toske, se jam gek, jam një disa me dy dej. Se jam toske, se jam gek, jam një disa me dy dej. Nuk ka pe as ka parti, që për qangët shqiptari. Çangën qiptari Me trimi e me quri Ka tajtën do të bahemi një Me trimi e me quri Ka tajtën do të bahemi një Nuk ka feja s'ka parti Që për çangën qiptari Nuk ka feja s'ka parti Që për çangën qiptari
Lami.